Zverdja e lëkurës dhe syve, urinë e errët, lodhje të vjella dhe dhimbje barku, janë këto disa nga simptomat me të cilat të manifestohet hepatiti B. Ato zgjasin vetëm pak javë, por janë treguese se diçka nuk shkon mirë, ndaj dhe nuk duhet të nënvlerësohen. Hepatiti B mund të shkaktojë sëmundje kronike të mëlqisë që më vonë çon në ciroz ose kancer të mëlqisë, ndaj është shumë e rëndësishme për ndalimin dhe trajtimin e hershëm. Virusi hepatitit B mund të jetojë jashtë trupit për 7 ditë. Gjatë kësaj kohe, ky virus mund të shkaktojë infeksion nëse futet në trupin e një personi të pavaksinuar. Pikërisht në këtë kuadër u mbajt në Pogradec një konferencë me mjek të spitalit, por edhe sektorëve të tjerë të shëndetësisë, ku u zhvilluan kumtesa të ndryshme nga mjek të pranishëm. Mjeku që shpjegoi me detaje rreth kësaj teme ishte doktori pogradecar Jovan Basho. Vendi me infeksionet më të mëdha nga gjithë bota është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku shkojnë njerëzit për emigracion nga gjithë bota për një jetë më të mirë, po shkojnë bashkë me infeksionet e tyre. Kjo është edhe arsye që studimet sot më të mëdha në botë për të gjitha llojet e infeksioneve bëhen në Shtetet e Bashkuara, gjë që lidhet jo vetëm me zhvillimin e atij vendi, por edhe me faktin që edhe burimi i studimit është po aty. Ka studje së shumë masave në drejtim të sterilizimit së pari të shiringave me i përdorim së dy dje të tjera. Kjo ka rënd, por jemi nga vendet me epidemiologi më të keqe në rajonin rreth e përqarë knesh. Shifrat rreth e përqarë knesh janë këto, Maqedonia ka 6%, Serbia afër 6%, Malizinja 5%, Kosova 3%, Greqia e Veriut 5-6%, Greqia Jugore më pak se sa kaq, dhe Italia e Jugut, që ka qenë shumë e shprehur, tash është 1-2%. Një njeri nuk e merr vesh fare që është infektuar nga ky lloj virusi gripi, dhe ne i gjejmë vite më pas me antitrupa ndaj këtij virusi së pari. Së dyti, një person tjetër kolitet 2 herë, i treti bën bronkopneumoni, i katërt i vdes, po nga ky virus. Atëre, faktori epidemiologjik është i njëjtë, përgjigje e organizmit është ndryshme. E njëjtë gjë ndodhet edhe për virusin tjetër. Hepatiti B gjithashtu përhapet nga ekspozimi e perkutan ose mukozal ndaj gjakut të infektuar, ose likideve të tjera të trupit si pështyma, lëngu seminal dhe vaginal dhe menstruacionet. Transmetimi seksual i hepatitit B mund të shfaqet tek homoseksualet dhe heteroseksualet me partner të shumtë. Hepatiti B mund të transmetohet edhe nëpërmjet shiringave dhe akeve gjatë procedurave kirurgjikale dhe stomatologjike, tatuve dhe piercing. Nuk është e mundur që në aspektin klinik të dallojmë hepatitin B nga hepatitet e shkaktuara nga agjent të tjerë viral, por nga ana tjetër, konfirmimi laboratorik i diagnozës është esencial. Një numër analizash gjaku përdoren për diagnozën dhe monitorimin e personave me hepatit B. Nuk ka ndonjë trajtim specifik për hepatitin akut B, prandaj kujdesi lidhet me mbajtjen e balancës ushqimore dhe zëvendësimin e likideve të humbura, për shembull nga të vjellat apo diarrea. Infeksioni me hepatitin B kronik përfshin agjendet oral dhe antiviral. Trajtimi synon nga dalësimin e procesit të cirozës, redukton incidencën për kancer të mëlqisë dhe përmirëson jetëgjatësinë.